të kaluar më shumë se një vit kohë që gjykata e shkallës parë zhvillon seancë pas seance për të arritur në përfundim të kësaj çështje, por nga sa kam studiuar unë në dosjen penale dhe nga provat e marra në seancë gjyqësore nga ana e gjykatës, deri tani, në radhë të parë, prokurori ka paraqitur një kërkesë për gjykim me prova indirekte, sikur se e shkruan ai vetë në kërkesën ankimore. Pra nuk ka asnjë provë direkte në lidhje me faktin se janë të pandehurit ata që kanë krijuar veprën penale për të cilën akuzohen. Edhe dëshmitarët e thirrur nga gjykata mbi kërkesën e prokurorit deri tani, megjithëse janë pjetur një numër jo i vogël dëshmitarësh, asnjëri prej tyre nuk thot se ka qenë i pranishëm, ka parë, ka dëgjuar në lidhje me kryen e krimit të vrasjes nga personat e akuzuar. Në gjykim, ata janë shprehur se ne nuk dimë asgjë në lidhje me këtë çështje. Por interesant është fakti se një pjesë e dëshmitarëve janë të gjithë të akuzuar edhe kanë vuajtur dënim për kultivim të bimeve narkotike. Dhe gruaja e të ndjerit, bashkëshortja, në gjykim ka është shprehur, në hetim është shprehur se burri i saj është orar nga personat që kultivonin bimë narkotike. Dhe se ajo tashi, në mënyrë shumë interesante, është larguar nga Shqipëria në Francë dhe deri tani nuk është paraqitur në gjykimin e çësjes. Po kështu edhe shumë dëshmitarë të tjerë, ose më mirë themi, në seancën e djeshme, njëri nga dëshmitarët tha që këto që thuhen në këtë kërkesë, në këto shpjegime që kam dhënë unë në organet e prokurorisë, nuk janë të vërteta. Unë nuk kam thënë kështu. Kështu i ka shkruar punëtori i policisë. Të vërteta janë këto që them për para gjykatës. Në të rrethana, ne vlerësojmë se nuk janë ndjekur tërë versionet e mundshme nga ana e prokurorisë dhe policisë gjyqësore në lidhje me kryerjen e këtij krimi. Gruaja ish bashkëshortja thotë që e kanë vrarë personat që kultivonin drogë, Po, sepse nuk kiki përmendi ka thonë. emra, të pak në gruajës ka Ajo përmendur, nuk no? përmend emra, për shkak se burri i saj ka kallëzuar këta njerëz në organet e hetimit, duke përfshirë edhe shefin e policisë të komisariatit të Tepelenës, i cili ishtë dënuar për këtë vepër penale, sepse merte nga fshatarët 36 kg drogë, sikur se pohon në lidhje me këtë fakt vllai i gruas së viktimës, dhe se ai ishtë dënuar nga një gjykatë e shkallës parë e rrethit vlorë. Sa të vërteta janë këto që thuan në lidhje me shefin e komisariatit, ne i bazojmë vetëm të thënjet e vllait të gruas të viktimës. Vazhdon gjykimin në seancat tjera, është aktuar gjykimin për datën 18 i pari 2021 dhe mandej mbasi të mbarojnë dëshmitarët e akuzës, do të fillohet me provat që ka mbrojtja në lidhje me këtë çështje.